un kam përshënim në shtëpi, mi kanë ardhur tregoni që kanë ardhur tre veta, mi kanë ardhur gocës, kam bërë gallëzim penal në polici, burri e bëri, le ta mësoj aty ku është. Mirë duaj, kush e ka personuar tani? I kanë, kusë di, më kanë bërë gallëzim. A keni kërku mbrojtje? Ka, po, nga mbrojtje nga shteti. Mi kanë ardhur fëmijës, me kanë shkuar 100 mijë sa 5 gjys, i kanë shkuar te dera, edhe kanë bërë, e kanë pa fëmijën sop nga kamet. Nuk asë, unë kam limru dhe policin, ka pa gallëzim penal në shtëpi. Do kërkosh mbrojtje nga policia? Po, mbrojtje nga policia, po dhe po, i kam thënë, du mbrojtje nga shteti, se unë mas të rrimë anë në Shqipëri, dhe shdu këmë ose të vitë më vratë në gjithë. A ke frikë tjetë është tani në të shtëpi? Shumë, shumë, nuk janë vërteta. A keni trafikuar ju ndë një fëmi? Asi fëmi. Po për 10 të tjera që? Asi fëmi. Po pse bën këto akuzat? Me 10 tur, ata të shidojnë pasurin, dojnë të shpi. Hatojnë të shpi. Ka akuzat që shtëpia është bërë me fëmi të shitur? Mirë, asi mënyrë, masi mënyrë. Unë kam patyre dale me këta. Familjare, kanë harë, kanë pije, di gjithë lagje. Po e keni ditur që ka patur marrëdhënie burri juaj me ta? Po, e dishe. E keni pranuar? Po, e kam pranuar, mos e prish familjen time. Ngjarja është shumë e rëndë. E kam një koment mase... për këtë ngjarje. Si, si. Ngjarja është shumë e rëndë. Keni ju një koment për këtë ngjarje? Unë e di se burri më bani vrasjen. Unë e ke shtyva burrin. Unë kam jetuar me ata, kam harë, kam pi. Edhe kam flet me ata. Kam shkuar për gatdec. Kemi hanë, kemi pi, kam shku në Greqi, një vëllane vetë, një bashkimin, bashkimin para një javë më solli perdet nga Franca, më solli perdet. Bashkimi dhe ju akuza shumë të rënda. Me dha perdet, dalë ti ti ma t'in zgjerë, perdet ti mija t'in zgjerë, nëse mi ka sjetë bashkimi dhe i pala kletë qunit, ati otë, ka sërjotit, i solli. Ja, si e mërë e vesh këtë njarje? Mirë, si e mërë e njarje? Ka marë qunin e Zhanit, e mërë në telefon. Mirë? Alo, sa shku, ose po vjetë qunë të shkë, do i qo dhe qunimi qimi. Opinioni publik është shokuar nga ngjarja, ju çfarë mendoni? Se di fare. Mendoni që bashkëshorti juar mund të bënte një gjë të tillë? Asnjëherë në botë. Çfarë njeri ju ishte? Asnjëherë. Një më i mirë sikur ku ta gjetë. Si ka qenë gjendja e fundit të kohë të fundit të bashkëshortit? Kan patur zënka me njëri tjetrin kohë të fundit? Asnjëherë. Po gjendja psikologjike e ti? Unë. E ati? Ati, asnjëherë gjatë. Sa fëmi keni? Unë tre, dy gose i qunë. Falim derit. Ju ka marrë në mbrojtje policia? Nëse nuk do të merë në mbrojtje, do të largoheni nga këtu? Do largohem se zban. Do largohem se jeta, pa mjullim rejna, pa rime kyqe. Pa mjullim deri, jo, nuk do të panzje qunë. Të lutë nuk do të panzje qunë. Oke. Të lutë. Dakord. Nuk do. Ju ka marrë në mbrojtje policia? Po si. Po si, i kam në gjitha. Nga policia erdhe. Ka ardhur policia, ju ka marrë në pyetje, ka akuzë të re për trafikim fëmijësh. Çfarë deklaruati në polici zonë? Po mbrojtjen time, kena marrë vetëm. Pa të kërcënime. Po. Kush janë? Kush kërcënon? Të gjithë ata atje. Kush u kërcënua? Të gjithë. Sa veta ju kanë ndaluar në rrugë fëmijët? Sot mi kanë kalu 3 veta, mi kanë alu çunin brenda. I njihni ata meshkuj? Gocën, 3 çuna. Nuk i njihni ata persona? Jo, fare, ishim me maska, ka qenë rreth 5 gjysmë mëngjesit. Vajza ku po shkonte? Vajza ku po shkonte? Dgjoj, un ka dy fjalë. Okej. Un faleminderit nga ju. Burrim e pari aty le të marrin dënimin si duhet. Faleminderit. Burri e pari le të bëjnë dënimin. Mu më vjen keq edhe po ka dyja. Si kam jetuar jashtë mall 30 vjet më? Nuk kishim fjalë se e foli bashkimi që tha. Ku e ditën fjalë gruaja vet, bashkimi ka qenë prezant me mua ku ditë ku shkoti për jashtë shtetit, ja ka der ditë. Okej. Faleminderit zonë. Faleminderit. Një faleminderit. Një shurdhë mece shkota kapin. A shurdhë mece goca ime. Ta dini se kam një shurdhë mece. Më u pav shumë faleminderit nga ju. Shëndet.